Edi Rama tha se po pije ujin e pishëm dhe për këtë të mos dyshoj askush. Siç duket, kryeministri I beson Veliajt më shumë se sa kryebashkiaku I beson vetes së tij. Shefi I qeverisë e bëri këtë deklaratë përpara mediave, teksa po fliste për investimet pompoze në rrjetin e ujësjellësit, jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë Shqipërinë. Por Lalieri e di se çfarë cilësi uji siguron, dhe kështu që bën tender për blerjen e ujit të pishëm, jo vetëm për vete, por edhe për varësit e tij në bashki. Në mars të 2020-s ka firmosur e shpallur një tender me objekt: blerje ujit të pishëm të ambalazhuar për zyrtarët e Bashkisë Tiranë për vitin 2020 me vlerë 1.666.550 lekë të reja pa TVSH ose 2 milion lekë të reja me TVSH. Në të dhënat e tenderit, përcaktohet se për zyrtarët e Bashkisë Tiranë janë porositur 3.980 copa bidona uji 19 litërsh dhe 9.900 gota plastike me të drejtë riblerje gota shtesë sipas nevojave. Të njëjtën gjë Rion Veliaj ka bërë edhe në vitin 2019 ku ka bler ujë për vete dhe stafin e tij. Nga këto tendera dalim në konkluzionin se uji që ofron Veliaj është I pakonsumueshëm dhe kryeministri ose është naiv që beson se uji në çezme pihet ose gënjen në dritë të diellit. Nëse vërtet e pi, kryebashkiaku duhet ta njoftojë se është I rrezikshëm për shëndetin uji I depozitave. Nëse nuk e pi, duhet u kërkojë falje qytetarëve që I gënjen, gjë që kjo e fundit nuk do të ndodhë kurrë. Rama ka vazhduar me demagogjinë e tij politike duke thënë se aktualisht Tirana ka një rritje shumë të ndjeshme të furnizimit me ujë në mesatarën e vet. Sipas tij, ka disa zona që janë 24 orë ujë furnizim në ditë. Ndoshta këtu flet për shtëpinë e tij në Surrel dhe bllokun ku jetojnë oligarkët dhe I quan sukses që nuk kanë ndërprerje të furnizimit me ujë. I pyetur nëse e lan zahon me ujin e çezmës, kryeministri u përgjigj gjithë ironi. E laj dy herë në ditë, në mëngjes dhe në darkë, sepse ka shumë dëshirë të lahet. Nuk e laj me ujë shiu. Sa I takon besueshmërisë tek qytetarët, Rama këshilloi gazetarët që të presin 25 prillin për t'u treguar se I mban premtimet. A thuaj që këtë gjë nuk e kemi pasur mundësi që ta shikojmë për 7 vjet në pushtet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.